programit të statistikave zyrtare 2022-2023. Vjen ka vërejtje, miratohet. Ju njoftoj se në kuvend është depozituar një kërkesë për interpelancë. Ju njoftoj gjithashtu se me kërkesë nga kryetari i grupit parlamentar Partisë Socialiste është kërkuar tërheqja nga diskutimi i ditës së sotme. Miratohet. Kemi hyrë në proces votimi, po kemi hyrë në proces. Ka arrestuar Sali Berishën dhe ka përjashtuar opozitën, ka marrë ca kuku. Po jam i sigurt që kur t'i vit dita, edhe aji...